Bashkia Shkodrës i ka lënë një prioritet pastrimit të qytetit, ndërsa inspektorët shumë shpejt do të nisin evidentimin e pikave të zeza, kështu ka deklaruar në një intervistë për Star Plus, përgjithësi shërbimeve publike në Bashkinë e Shkodrës Fat Bardhkuqi. Në politikat e saj që ka bashkia me drejtuesit e ri, i ka dhënë një prioritet shumë të madh për çështjet të pastrimit të qytetit. Pavarësisht se ne kemi të hartuar grafikët e punime, pavarësisht se kemi të hartuar vend depozitimit e tyre mbetjeve me grafik të përcaktuar ku janë vendet e kazaneve të mbetjeve urbane, përsëri ka pika të tilla që krijojnë thjesht nga mungesa dhe nga mos ndërgjegjësimi njerëzve që këto mbetje urbane ti depozitojnë në vende të përcaktuara. Ne po marrim masa, ne kemi rritur kontrollin ndaj tyre zonave dhe janë futur në ngrimim të plotë dhe inspektorët e rajoneve, të cilët mikqyrin situatën në rajonin e tyre dhe bëjnë raportime të vazhdueshme për situatën që krijojnë që këto pika të zeze që mund të dëgjojmë të evaduohen mëna ditë dhe mos të lëmë përgjatë që të krijojnë problematika për mjedisin apo për shëndetin e njerëzve. Kuqi thotë se shumë shpejt bashkia do të hartojë rregulloren e re, e cila parashikon penalizime për personat që hidhin mbetjet vende pa vend, po ashtu edhe xhoba për çdo shkelje tjetër administrative. Njëkohësisht gjatë kësaj periudhe ne si bashki jemi duke hartuar rregulloren e re të funksionimit të bashkisë. Në këtë kuadër janë dhe disa rregullore të masave dhe sankcioneve që duhet të vendosen ndaj qytetarëve apo banorëve që krijojnë shkelje administrative. Por në kuadrin e shkeljeve administrative, përcaktimi i masës së këtyne në shkimeve për dëmet e tilla futet edhe kjo për ndotjet, futet edhe për prishjen e trotuarëve, për thyrjen e pemëve, për prishjen e stoleve dhe për çdo gjë pra futet në një kuadër të ri të hartimit të kësaj rregullore të ri që po bën Bashkia Shkodër. Bashkia Shkodrës prej 2 vitesh ka nisur një fushat sensibilizuese me shkollat 9-vjeçare dhe të mesme të qytetit për mbajtjen pastër të ambientit. Megjithatë, deri tani situata vijon të jetë e zymt në Shkodër, pasi grumbuj me mbeturina i gjen jo vetëm në rrugët kryesore, por edhe përpara institucioneve të rëndësishme, kjo për shkak edhe të mos sensibilizimit qytetar.